Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të nderuar shikues, Allahun e falënderojmë, paqja dhe bekimi qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Prej çështjeve që dëshirova ta sqaroj në këtë takim me ju është fillimi i Islamit ishte me njerëz të pakët në numër që mund të numëroheshin në gishtat e dorës, që sot është numri 1 miliard e 500 milion musliman. Dhe ky zhvillim tregon se njerëzit e pranojnë këtë fe dhe se njerëzit kënaqen me këtë fe dhe se njerëzit përfitojnë nga kjo fe. Përndryshe zhvillimi nuk do të ishte i këtillë. Edhe përskej tentativave, ofanzivave të vazhdueshme për ta ndalë hovin e përhapjes së kësaj feje dhe për të penguar zhvillimin e kësaj feje. Sidomos në këtë kohë të fundit ne jemi dëshmitarë të fushatave të lloj-llojshme dhe të njëpasnjëshme për të ndalë hovin e përhapjes së fesë islame dhe simboleve të fesë islame. Duke përmend rastin e ndalimit të minareve në Zvicër, rastin e ndalimit të mbulesës islame ferexhesë në Francë e në Belgjikë, e mbulesës islame në Francë edhe në shkolla, e domethënë pastaj etiketimin me fundamentalizëm, ekstremizëm, terrorizëm islamik të muslimanëve të caktuar pa ndonjë fakt dhe argument dhe për të ndërlidhë disa gabime të individëve me origjinë muslimane me fenë islame që nuk lidhen detyrimisht njëra me tjetrën, mirëpo përsëri jehona e përhapjes së fesë islame është e madhe. Dhe për këtë shkak në Zvicër ki mbi 30.000 zviceranë të konvertuar në musliman, në Gjermani ki çdo vjet nga 6.000 e më tepër gjermanë që bëhen musliman. Në Amerikë prej vitit 2001 deri 2010 ki mbi 1 milion e 500 mijë amerikanë që janë bërë musliman. Domthon statistikat janë prej vetë burimeve të informacionit të Evropës, nuk janë prej burimeve të informacionit të muslimanëve. Dhe kjo neve shqiptarëve, muslimanëve shqiptarë duhet na jep një, një gjë të kuptojmë se feja islame ka vlera dhe për këtë shkak ata e pranojnë këtë fe. Dhe është zgjidhje për shumë probleme që ata i kanë. Andaj edhe na të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar shikues, duhet të krenohemi me këtë fe dhe të mburremi sepse e ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se do të ketë peripeti dhe vështirësi dhe ka thënë bedel islamu ghariba wa sayudu ghariba fa tuba lil ghuraba ka filluar islami si i huaj jabanxhi në kohën në fillimin e vet dhe do të ketë momente kur do të trajtohet si i tillë. Mirëpo xheneti qoftë për ata njerëz. Dhe pastaj kur është kur janë përshkruar këta njerëz kanë thonë alladhina yuslihuna ma idha afsada an-nas, ata që përmirësojnë atë që e prishin njerëzit, ata që përmirësojnë kur njerëzit prishen. Andaj kjo është cilësia e muslimanit, mundohet të përmirëson dhe të korrigjon atë që njerëzit e prishin dhe e dëmtojnë. Dhe njerëzit sot, vetë njeriu është faktor i, i shkatërrimit të shumë gjërave të dobishme me interes global dhe të përgjithshëm. Andaj një muslimani dhe mësimet islame janë ato që neve na ndihmojnë që të jemi të dobishëm për rrethin ku gjindemi dhe të përmirësojmë atë që e prishin njerëzit. Për këtë shkak, i nderuari vëlla dhe e nderuar motër, mos u brengos. Ardhmëria e Islamit është, domethënë, ë është në zhvillim e sipër, ardhmëria e Islamit është lajm që i gëzon të gjithë njerëzit e mençur dhe është i rëndësishëm edhe është i rëndësishëm për përparimin. Bile bile, më kujtohet tani në Rusi, një prift ortodoks rus që është bërë musliman, e deklaron vitin e kaluar dhe thotë prej mënyrave për shpëtue Rusinë nga vdekja e bardhë, nga domethënë mortaliteti i, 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 i madh, është hyrja e rusëve në islam. Pse? Se një pjesë e madhe e rusëve vdesin nga shkaku se ata shumë konsumojnë alkohol, edhe atë alkoholin e, e rëndë, sikurse është vodka, dhe dimri është i fortë dhe i madh dhe ata domethënë shtrihen për toke nga shkaku i dehjes dhe vdesin nga ngricat e mëdha që domethënë ndodhin atje në ato vende. Dhe thot Islami është ai që ndalon konsumimin e alkoolit dhe me këtë na kur të bëhemi musliman nuk do të konsumojmë alkool dhe do të mbetemi me numër aq sa ka nevojë Rusia për qenë një fuqi e caktuar në këto raporte globale të, të botës. E përmena si shembull, jo për me e potencu, mirëpo se njerëzit e mençur vazhdimisht mundohen me e kthy rolin e islamit në jetën e tyre për të mbrojtë, domethënë, ata ekzistimin e tyre biologjik, e mos flasim për dobi të tjera. E neve si musliman nuk duhet aspak të brengosemi e as të kemi kompleks inferioriteti, përkundrazi duhet jemi krenar se na jemi ata që kontribuojmë për të mirën e këtij popullit dhe këtij vendit dhe këtij kombi, domethënë pjesëmarrja e fesë islame në zhvillimin e kombit tonë është e madhe dhe ajo nuk mund të injorohet e as të zhduket me llafet dhe muhabetet që i bëjnë dikush në forume të ndryshme apo në emisione debative. Zoti ju shpërbleftë, ve selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني.